Mos e ndjehet e rrezikuar. Nëse ndjen veten të rrezikuar, duhet të shpëtoj. T'jap drejtim. Se përndryshe na merr të dyve. E kupton? A pra? E nuk e ka rrugën, nuk e ka, nuk. Dëgjo. Prit. Miri, vendos mikrofonin. E kam të vendosur, ja. Jo mund ta se mez e kam, çfarë? Për ta fikim ta ndezim prapë një sekondë. Ta ndezim prapë se dhe mu kështu ma bën ai. Nuk e ka të rrezikuar se nuk e lash me Pandorë. Unë e di ku e kam lënë. Po s'ke qenë Pandorë, di unë se ç'bëj, se kë lej. Që e kam lënë me 5 veta. Në qoftë se nuk shpëton me 5 veta, kot që vjen me mu. Shazin Pandora të shpejt. Neve tani, kjo ishte gjëja që thash atë jashtë. Një gjë është, sigur e ndjeja, që E kam me rrezik. Edhe po mendoja Pandora, Pandora është larg. 1 2 3. Mm. Kjo pra është, por ama, ama unë të lë ty, po të lë, të provosh, ta mbysësh gjën, po me 6 veta, tash kur s'fiton me 6 veta. Po se ti vetëm ka ardhur. Jo, më jo, nuk ka rëndësi. Kësaj i dol, kësaj Selinit i dole borxhet. E lave borxhin me Selinin. Mbarova punë, tash në një moment do ta laj. Tani, tani ka një gjë. Me 6 veta, nëse ti Nuk del me me lojtar të marun. A vash ti më? Po ti je në rregull më vëlla, se pra. ti je më, po ti je më e forta aty kush është tjetër apo burrë? Po e di më. Na bo kot tash. Po unë e di, po a vash ça flet? A vash ça flet? Ore, Të si janë shikuesit të rregullt, tash mbasi jemi me shikuesit e Amerikës. Ore, kush janë nomini? Ma mi thu çik? Jam unë, jam ju, është Juela, është Lore, është Mali, është Stenaldo, është edhe i tjetër. Lorna. Tash me 6 veta nuk del dot? Po kur si logjik, si logjik duhet dalë Mali. Ama Mali nuk del pra shko sa ti i kthen përgjigje. Edhe ai me ty vetëm me ty e ka. Një sekondë tash. A të le Selinin aty? Hm? Të le Selinin. Kujt do ja? Do kisha shpëtu Loren, lesha se.